Po gruja. Eli, të ndodhin gjonat, unë i kam dy raste me tregu, kemi po. pos një kojshi, edhe koj, aja kojshika nuk ka, nuk ka lind fëmi, a në atë kohë atëherë moti, në gjeneratë më jam e vjetër shtu, e tash si fëmi, po ai burri, sa ata s'janë kqyrë mirë, sta e mjek, s'ka pos. Po, aja gruja, me siguri këtu në herë gratë kanë pos gratë që i kanë gjesh. Di a po, keni ni, jo, a po, keni po, dëgju. Po, po, po. Dikush e din. Edhe gjoja si gratë tani kanë lind fëmi, kur i kanë bon këtu. Sikur tash i shkojnë te mjeku, por po. e, aja ka marrë tjetër gru, po ka pos fëmi, po atë gru nuk e ka lëshu, e ka mojt. Po? Siç i thojmë në artokë i ka qitë. E tash doja i bobes, doja i bobes, doja i bobes, ai janë konë dy motra, janë konë me një shpi për dy vllazni. Po? E ai doja nuk ka bo fëmi e gruja ka bo, po aja ka nejtë qato. Nuk u shu, po doja nuk ka bo fëmi, edhe aja motra vet ja ka falë një djalë. Tash aja ka pos veç djem, amo nuk u largu asaj s'ka marrë më tjetër gru. I ka falë fëmi? Po ja ka dhonë motra vet, janë konë dy motra me një shpi. E ja po? ka motra s'ka pos fmi, po ja ka dhonë aja djalin e vet. Hmm. A Se ai doja nuk ka po? i ka pos foje, doja nuk ka bo fmi. Po, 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 e po. gruaja ka lind, po, po aja s'ka shku tjetërkun me u martu, po ka nejtë te qaj burrë. Se pa thonë jo dashnia atëherë jo knena, qëre? Po. Edhe atëherë ka pos bili dashni shumë atë fort. Po, po të paktën Ko raste, Eli, që unë e di raste që, o e Eli, unë e di raste që kanë pos fmi, unë më kanë, unë më kanë ndodhë, familje, e kanë pos fmi, edhe merre me mene kanë morë tjetrën, gru, e ka çu artake, baja kanë nejtë te fëmija vet, nuk u ikë pi shpije, ko që kanë ikë pi shpije, i kanë lonë fëmin, e kanë ikë krejt, se i ka çu artake në shpi. Unë çka kam dëgju, më shumë ka qenë ajo që, ka qenë ajo që, e, janë nda, për shkak që s'ka fëmi gruja, po nuk pas kam dëgju që gratë kanë qëndru, Jo, jo, unë që kam dy raste, po. aja njona moj ka artake, i ka pru, ka bo fmi, u pajtu, ka nejt te qaj burrë. Po tani qashtu, mirë, mirë është, mirë puna është. Po, faleminderit. Se këto që thot dikush jo zoti, ne ne, ato organet diku i janë po pa hi ma në ma në ma pesë, unë s'jam as psikolog as jo, doktor, jo. po dëgjona i di shtu shumë mirë i di. Mirë, faleminderit, faleminderit shumë. Ju përshëndes e ju uroj një ditë mirë, kaloni sa më bukur. Shumë faleminderit, shëndet. Edhe stafin i përshëndes e kamermonat e krejt. Shumë faleminderit, edhe këta ty gjithë me dur ta bëj.